Mbrëmjen e dieshme, në një lokal në Neajoni, u regjistrua një sherr mes një grupi shqiptarësh. Si pasojë përplasjes me armë, një shqiptar mbeti plagosur rënd dhe më pas ndërroi jetë në spital nga plagët e marra. Përleshja fizike nisi kur një grup prej 7 shqiptarësh shkuan në lokal dhe nisën të debatojnë pa u ulur për arsye ende të paditura. Më pas, të 7 dolën në rrugë jashtë lokalit dhe njëri prej tyre nxori armën dhe qelloi drejt lokalit, ku plumbi kapi një klient i cili ishte shqiptar, por kishte shkuar në lokal për të pirë kafe dhe për të parë një ndeshje sportive. Viktima, i cili ka dhënë frymën e fundit në spital, nuk ka pasur asnjë dokument që vërteton identitetin e tij, teksa pamjet nga kamerat e sigurisë do ndihmojnë policinë të kuptojë se si arritën në kafene dhe rrugën e tyre të arratisjes. Ndërkohë, një banor tha se u dëgjuan 5 deri në 6 shtëna me armë, teksa pak para se të vdiste, viktima është parë i shtrirë në tokë dhe po fliste me një vajzë. Ai tregon se pas ngjarjes së rënd, situata ishte kaotike. Këta përëvolizmë, vika e kështë, në të në nëra kamosa të përë. Dëgjova 5 apo 6 shtëna. Dola jashtë, ishte kaos. E pash njeriu të rënë në tokë. Një makinë është larguar me shpejtësi dhe i kam bërtitur shoferit. Ik, ik, tha një banor për mediat greke.